Përshëndetje miq, mirë se erdhët në këtë emision të mjedisit të V. Atëherë, tashmë ky është emisioni disa që kemi organizuar I këtij lloji dhe të gjitha për një arsye shumë të rëndësishme, e cila është e rrotulluar rreth kësaj ngjarjes që të teceve lundrues, të cilët pritet të vinë nga momentin moment, në fakt nga dita në ditë në gjirin e Vlorës. Në linjë kam Artes, e cila është një regjizore, është një filmmaker tituluar në vendet të ndryshme të botës, dhe më rëndësishmja pse Artes është këtu, sot është sepse ajo është iniciatorja, pra le të themi, ka qenë piknisja e ndërgjegjësimit për sa I përket kësaj fushate në Shqipëri, nëpërmjet një video virale të cilën ajo ka përgatitur, dhe sot dua diskutojmë Artes pikrisht këtë gjë, pra çfarë ka nënkuptuar kjo fushatë, si ka nisur dhe cili ka qenë motivimi konkret. Gjithashtu para se të t'i jap fjalën Artes, dua t'ju them të gjithëve që po na ndiqni live, ju lutem ndihuni të lirë të bëni pra të bëni komente, të bëni pyetje në mënyrë që ta bëjmë këtë ndër vepruese sa më shumë të jetë mundur, sepse në fund të ditës kjo kaos, pra kjo lëvizje I përket të gjithve, pra nuk na përket neve, na përket të gjithve, sepse bëhet fjalë për gjirin e Vlorës. Kështu që, atëherë, Artes, çfarë, cili ka qenë pra motivimi I piknisjes kësaj video virale që të gjithë e kemi parë tashmë? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Do thoja arsyeja kryesore është ajo që e përmendë dhe ti që ishte vetë fakti që kjo është çështje dhe një kaos e njerëzve, por nuk mund të jetë një kaos e njerëzve në sa kohë njerëzit nuk e dinë se çfarë po ndodh. Dhe ajo arsye kryesore pse bëra këtë videon me idenë për ta bërë virale, sepse duhet një informim masiv. Në momentin kur publikova videon, kishte pasur disa artikuj nga ekspertë etj, por asnjë gjë masive, madje kishte pasur edhe disinformim edhe nga vetë qeveritarët, duke thënë që TECet janë me gaz të lëngshëm, apo thjesht duke mos e përmendur fare faktin që janë me naftë të rëndë. Dhe mundesh të kërkoja shumë, të bëja shumë research për arsye pse e bëra, sepse kjo është një katastrofë mjedisore dhe jo vetëm nëse ndodh, dhe me sa duket janë shumë vendosur ta bëjnë të ndodhë, kështu që duhet një akoma më shumë. Video ka marrë, në mos gabojem, gati 400,000 views në social media të ndryshme. Por akoma nuk është mjaftueshëm, akoma media tradicionale nuk e mbulojnë mjaftueshëm, akoma shumë njerëz nuk e dinë këtë gjë. Madje edhe vetë bizneset që janë mu përballë ku do vinë këto tece, kur komunikova me to, nuk ishin në dienit, më thënë është absurditet. Kështu që arsyeja është për informim, por normalisht unë jam një persona, është një video, sa do virale tjetë, nuk mund tjetë gjithë shka. Sakt. Pra duhet ketë puqje edhe në teren, sepse për ndryshe nuk ka se si të marrja televizion e duhur, po. Unë posaçërisht, në fakt, kam protestuar për këtë gjë, po në një formë ndryshe 17 vite më parë, kur kam qenë një fëmijë, dhe atyre në mënyrë amatore, proteste e quenim, po thjesht në përmjet kërcimit, sepse atë dia të bëja atëherë. Po është shumë e trisht që, pavarësisht se kanë ndryshuar qeverit, pavarësisht se kanë kaluar 17 vite, jam akoma duke protestuar për këtë gjë, kësa radhë ndoshta në një mënyrë më efektive, por për të njëjtin problem. Atëherë do të bëj tec me naftë, tani do të vinë tecet me naftë, rënd është e njëjta histori, po vetëm ndryshim është që kësa radhe njerëzit nuk e din këtë gjë, kështu që kjo duhet të... Pra, për t'i dhëm pak kontekst njerëzve, pra I nxora këto foto edhe dje në live-in e dieshëm, pra këtu kemi pak a shumë nga çfarë informacionesh kemi marrë tashmë, pra kemi anijen të transportuese dhe tecet të cilat do mbarten të kjo anije transportuese dhe janë, pra nga të gjitha informatat që ne kemi marrë, pra janë rrugës për në Shqipëri tashmë. Dhe në fakt është thënë edhe, është deklaruar dhe nga kryeministrin në mos gabohem, pra e gjithë situata shumë kritike, shumë emergjente dhe Artes, doja vetëm të nxjerrja këtu në ekran 2-3 video shumë të shkurtra që ke përgatitur, pra anash videos kryesore, e cila është 6 minuta dhe do I lej gjithë njerëzit ta shohin vet,
por thjesht dua t'i jap pak kontekst njerëzve për çfarë bëhet fjalë dhe cilat janë arsyet pse njerëzit duhet ndërgjegjësohen për këtë gjë sa më shumë dhe sa më shpejt jetë e mundur. Pra, nuk e di a e shihni ekranin, Artes e sheh ekranin këtu? Pra, okay, kjo është një video për shembull e cila është filmuar në Vlorë, në Mosgaboa, apo jo Artes? Në Vlorë. Okay. Pra shikoni vetëm pak sekonda nga kjo video. Pra kjo ishte një nga disa video të shkurtra që ke përgatitur Artes që tregojnë pra mrekullinë e gjirit Vlorës, mrekullinë e Vlorës dhe arsyet e shumta pse këto tece nuk duhet vinë në Vlorë. Pra si e komenton këtë pjesë? Si e komenton këtë video? Çfarë logjike kishte nga mbrapa? Këto janë ideash në aq mundësi sa kam kundrejt kohës time, madje më shumë se çka mundësi, po përpiqem të bëj në mënyrë konsistente disa video, pavarësisht se videon e kisha formuluar me ide që të bëj virale videon kryesore. Këto videot e vogla ndonjëherë hecin edhe më shumë dhe ideja gjithmonë ngelet e njëjtë të informojnë sa më shumë njerëz, thjesht po postoj ditë për ditë video të shkurtra ku jap arsyet pse këto tece nuk duhet vinë në Vlorë dhe nuk flas vetëm në fakt për tecet lundruese me naftë të rënd, por edhe për tecet që duan të aktivizojnë me gaz, që të gjitha janë ndotje jashtëzakonisht e madhe dhe thjesht jam duke dhënë disa arsye duke i bërë tregë edhe ministrës së energjisë normalisht sa dëgjojnë nuk e di sepse kam bërë pafund njerëz tag edhe e-maile edhe mesazhe ministres posaçërisht po në lajmin e fundit që hera parë që folën për këtë gjë mbas videos thjesht bën një fjali koment që shkurt thjesht thonin mos e keni problem është për publikun, domethënë, kjo është e parë nga ne sa më kujdes që mos dëmtohet dhe ndërkohë flisnim për turizmin që më duk shumë ironi sepse nuk mund të flasësh për turizmin kur do flasësh si naftë të rënë në mes të plazhit. Kështu që këto janë po bëj disa arsye, ka arsye pafund, po thjesht disa për të informuar, disa arsye që mund të përmend janë shumë thjeshta, se gjiri i Vlorës këto nuk duhet të shkojnë asë një vënd Shqipërisë, sepse si jemi asë 17 vite më parë, ku prapë 10 mijë e njerëz, pavarësisht se nuk kishin informacion, apo nuk e besonin ndoshta ngroje globale, prapë kanë dalur rrugëve dhe kanë protestuar, le më tani. Exactly. Po nuk duhet të diskutohet për asë një vënd të Shqipërisë, po edhe sikur... Dhe për më të kërë që bëjë fjalë për diçka shumë herë më të keqë, edhe shumë herë më dëmshme se ajo çfarë bëjë fjalë para 17 vitesh. Exact, edhe në vendin, një nga vendet më të bukura jo vetëm të Shqipërisë, po edhe të botës apo të Europës. Kemi aspektin turistik, që normalisht ne po e shohim sa ekonomi po na sjell këtë vit dhe nuk besoj të jetë e njëjta gjë nëse kjo ndodh vitin që vjen. Kemi aspektin mjedisor që do ishte skandaloz, që nuk kemi asnjë një vlerësim për impaktin mjedisor për të cilin Ministria e Mjedisit është detyruar ta bëjë vetë na ndaj me ne. Janë shumë shumë faktorë, shumë shumë arsye që thjesht janë sakt. Dhe me që më përmendë pjesën e turizmit, dua po shfaq edhe këtë video të fundit të cilën e kam parë nga profili jot në këtë rast. Atëherë ja po kaloj direkt këtu. Okej. Okay, pra videoja, kjo video është prapë sërish në gjirin e Vlorës dhe okej, okay, nuk po flas. Pra, arsyeja pse më pëlqeu shumë kjo video ishte sepse ishte shumë e para edhe ajo muzika bën atë efektin e vet normalisht, por edhe mesazhi që ishte i shkruar aty që ishte pjesa më e rëndësishme ishte sepse kishte të bënte me fëmijët. Pra, fëmijët janë e ardhmja e këtij vendi dhe janë të personat të cilëve do ja trashëgojmë këtë vend.
Dhe si rjedhoi, ata janë personat, dhe çfarë është më pa drejt në një farë mënyrë është që ata janë pikërisht personat të cilët nuk kanë asnjë fjalë në këtë gjë. Dhe që cilët e vuajnë pasojat exact. Më shumë nga të gjithë. Pra ato xhirime, unë e mbaj mend sepse isha gjithashtu në teren, ato xhirime ishin bërë, u bën eksaktësisht në vendin ku do vinë këto tece. Pra, ishte një plazh i mrekullueshëm, shumë i bukur, shumë i veçantë, gjithë ato pushues atje dhe realisht nuk bënte asnjë lloj sensi që aty të ketë pra disa struktura të këtij tipi që të vinë. Dhe kuptoj dhe atë logjikimin nga mbrapa, pra që është krizë energjetike etj., po dëmi që do bëhen nga këto tece që do vinë është aq katastrofik, është aq i madh sa që thjesht nuk mund të justifikohet në asnjë lloj skenari. Pra, dhe mos harojmë që, domethënë, jo vetëm unë mendoja gjithashtu që nuk e kishe vizituar në fakt që atyre ku kam qenë për protest. Kam qenë normalisht gati çdo vit në Vlorë, por që nuk e kisha parë këtë sepse mendoja nga që është teci aty, ndoshta nuk do jetë plazhi më i bukur, gjëra të tilla, që ai teci thuaz do të shkoj për scrap, domethënë nuk duhet aktivizohet absolutisht, sepse është një plazh i mrekullueshëm, plazh rënor në Vlorë. Kemi Zvërnecin pa kilometra larg, është një mrekulli. Edhe aty janë një dhe nuk është e thënë që njerëzit nuk do vinë afër asaj zone, patjetër, pavarësisht se unë nuk do shkoja absolutisht, shumica njerëzve nuk do shkonin, që do të rezultonte në humbjen e shumë bizneseve që janë ndërtuar nga njerëz aty ndër vite, dhe jetesa atyre do të kompromitohej, po ndoshta për disa njerëz që mund shkonin do i dëmtoj jashtëzakonisht shumë shëndeti absolutisht, dhe flasim për fëmijët, flasim për ngrojen globale. E unë e përmend që kjo është një kaos e shqiptarëve, po është një kaos e gjithë njerëzve në tërë botën, edhe secili nga ne duhet të bëjë kontributin dhe nuk justifikohet fakti që është krizë energjetike që të shkatrojmë jo vetëm bukurinë dhe turizmin, po shkatrojmë një planet që kemi. Jemi në ngrojë globale, nuk është më shkencë, diçka që njerëzit nuk e besojnë më. Jemi duke përjetuar ditë për ditë, nuk dalim jashtë sepse është ajri aq i pa, domethënë është skandaloz, aq vap është këto kohë, edhe po e shohin në tërë botën, jo vetëm në Shqipërinë. Dhe ka evidenca shumë të theksuar të ngrojes globale. Por jemi duke përjetuar edhe tani më. Edhe në mënyrë ironike nuk do kemi as këto plazhe që shkojmë edhe freskohemi për të freskuar, sa do që ngrohet, jo se ajo do ishte zgjidhja, se nuk ka zgjidhje me ngrije globale, kështu që ka zgjidhje afat shkurtra edhe për këtë krizë globale, nuk duke shkuar edhe te energjia e rinovueshme, që edhe unë e para kisha si thonë misconception, kisha mendimin që ishin më të shtrenjta apo më të vështira për të instaluar, për të bërë, por fakt ndërkohë që ishte komplet e kundërta, si ishte e kundërta, modeli nuk kollaj, kështu që kjo është absurditet kur ke një zgjidhje më të mirë për planetin, për edhe për zgjidhur krizën energjetike dhe vendos të bësh diçka të tillë, është skandaloze, nuk është e lejueshme, nuk është e logjikshme. Pra, le të mendojmë pak ku jemi aktualisht me pjesën e fushatës. Pra, në mos gabojmë, janë dërguar qindra e-maile ministres Belinda Balluku, ka pasur qindra mijëra persona të cilët e kanë parë videon dhe janë ndërgjegjësuar për këtë problem. Në mos gabojmë, ka pas mijëra shpërndarje, pra në rrjetet sociale apo jo? Pra persona të cilët e kanë shpërndarë dhe kanë ndoshta mijëra shares. 10.000 shares. Diçka të ndoshta 7.000, mos gabojmë. Pra kemi pas mbi 7.000 shpërndarje nga njerëz të cilët e kanë kuptuar problemin dhe e kanë ndarë atë me njerëzit e tyre, me njerëzit që njohin në rrjetet e tyre sociale. Pra dhe ky në vetvete është një indikator shumë, pra një sinjalizues shumë i fortë i pra vullnetit të njerëzve. Dhe duhet vazhdojmë, pra duhet të vazhdojmë me hapat e mëtejshëm, pra duhet të lançojmë peticionin, duhet të ndërgjigjsojmë njerëzit më shumë, duhet të përpiqemi të aktivizojmë njerëz në teren, gjithashtu për ta le të themi, për të sidomos në Vlorë, ku
ku dhe çuditërisht nuk kemi pasur shumë energji, pra duhet prisim shumë shumë energji dhe shumë shumë aktivizim nga Vlora, por çuditërisht nuk kemi pasur për të vetmin fakt sepse ka qenë një mjegull, do më thënë informimi, ku njerëzit thjesht nuk din asgjë dhe nuk kuptojnë asgjë. Madje shumica besonin këtë pjesën që do jetë vetëm me gaz, etj. Doja të thoya diçka që pjesa e të paktën vlonjatëve është e rëndësishme që edhe unë kam qenë, kam pyetur vetë njerëz, shumica nuk e dinin. Po, Mos shumica nuk e dinin, është e vërtet. them 95% e personave që kontaktova, por edhe ato që e dinin, pak veta këto, disa prej tyre ishin shumë jo aktiv, shumë jo të predispozuar për të bërë diçka. Dhe Po. do të thëmë që është rëndësishme që të mbajnë mend që ky duhet luftohet për ajrin që merr frymë. Duhet luftohet për një tokë që i përket të gjithëve, duhet luftohet për të ardhmen e fëmijëve tan dhe nuk duhet mendohet se kjo është një kaos politike në asnjë mënyrë. Nuk duhet ta lejojnë njerëzit që të mos reagojnë prej kësaj arsye. Këto tezat me naft janë filluar nga qeveria e kaluar dhe po vazhdojnë nga kjo tani. Kriza po jo. Kjo nuk është çështje partiake, kjo nuk është as një gjë, as një arsye pse duhet pengohen njerëzit reagojnë. Dhe në qoftë se nuk reagojnë për kësaj arsye, atëherë është një absurditet nga ana e njerëzve dhe nuk kanë më gojë njerëzit tonë që Shqipëria nuk bëhet sepse Shqipëria nuk bëhet nëse shqiptarët nuk reagojnë. Kështu që i bëj një Exact. thirrje çdo personi që është duke parë këtë të reagojë. Kjo nuk është çështje e asnjë personi, është çështje e të gjithë neve, është Okay. çështje e njerëzore. Kështu që duhet më shumë informim, mendoj që po të ketë më shumë informim dhe prandaj ka duhet çdo person në mënyrën e vet përcjellje, qoftë nëse nuk kanë një mënyrë të vet përcjellje të bëjë share video apo artikuj apo gjëra që janë Po. duke ndodhur, nëse kanë një mundësi për të bërë diçka në teren, të aktivizohen, ka pafund mundësi nëse është dëshira për t'u aktivizuar dhe është përgjegjësia e çdo shqiptari në këtë kaos kaq emergjente për të bërë diçka. Dhe së fundi doja të thëj edhe diçka për këtë. Ndoshta ky fakti që TECet janë rrugës tashmë është dekurajues për disa, por do të Po. thoya që mos të jetë dekurajues, madje ka Sakt. akoma shumë shanse. Ato janë anje lundrues, siç kanë ardhur mund të edhe të kthehen. Qeveria, nëse ka diçka që e kemi parë këto vite, është nëse njerëzit ngrihen si me armët kimike apo edhe me vjosë, nëse shohin ndërgjegjësimin e njerëzve, edhe reagojnë. Kështu që Po. okay, na kanë dhënë informacion e dur, tani po e japim ne informacionin, do e marrim vesh edhe po të vinë anijet këtu, prap mund të kthehen mbrapa sepse është një e drejtë të gjithëve Pikërisht. dhe ton për të bërë më të mirën për shtetin ton. Pa Kështu që diskutim. ka akoma kohë, duhet secili nga ne të bëjë pjesën e vet. Pa diskutim. Pra, dhe nga harta që kemi pasur deri tashi, duket sikur për momentin nuk është duke lëvizur, pra, kjo ja ku jemi, ende në Sri Lanka, sepse kemi mundësinë ta ndjekim live. Kështu që Po. jemi në kohë praktikisht për jemi në kohë për të lëvizur, jemi në kohë për të vepruar, jemi në kohë për të shpërndar fjalën dhe për të informuar sa më shumë njerëz si jetë mundur. Gjithashtu është e mira qoftë nga ana jon, qytetar, që të bëjmë sa më shumë se çfarë mund bëjmë sa më shumë aktivizëm tani para se të vinë, është e Exact. rëndësishme kjo. Por edhe nga ana e qeveritarëve është e rëndësishme nëse vërtet kanë një gatishmëri për të bërë një të mirë për këtë vend, ta bëjnë tani, ta ndryshojnë gabimin tani, sepse është më mirë të bëhet në këtë fazë sa kur të ngrihen edhe ta kuptojnë gjithë njerëzit se çfarë është duke ndodhur, të ngrihen siç u ngritën 17 vite më parë mira veta dhe të është më mirë të bëhet tani ndryshimi, qoftë nga ana jon e qytetarëve, që të ngrihemi qoftë nga ana e qeveritarëve, kështu që Pikërisht, tani është pikërisht. për të vepruar. Okej, okay, super. Artes, faleminderit për mesazhin. Faleminderit që ishe këtu. Do besoj të shihemi sërish në live të ardhshme. Të gjithëve që na kanë ndjekur, faleminderit edhe për Doja komentet. të kam, më Po, falë që të patjetër. ndërprerë. Patjetër. Sepse shumë veta edhe në këto rrjetet e mia sociale më kanë pyetur çfarë mund të bëj, çfarë mund të bëj. Po. Ka një dëshirë nga shumë veta për të bërë diçka dhe ajo që do të thoja për të bërë
edhe njëherë konkret, është që ndani çdo gjë që e shihni me vlerë, jo lajme kot, lajme që duken që kanë bërë fact check edhe kanë bërë research-in e vet, mjedisi është një resurse që unë besoj 100% sepse kam parë gjithë research-in që bëni video, nëse shihni diçka, bëni vet, merrni kamerën, unë madje mund të më shkruani në rrjetet e mia sociale sepse jam duke përfituar një video me njerëzit që thon shprejnë dëshirën e tyre që tani mos të vinë me njerëz të huaj, me influencers të huaj që është turp, domethënë të kemi influencers se mos kemi mjaftueshëm shqiptar, kështu që edhe këtë mund ta bënim, kontaktin nëse keni dëshirë, bëjmë një video. Unë nuk do jem të shpreh dëshirën e njerëzve për këtë gjë sepse edhe njerëzit motivohen kur shohin që njerëz të tjerë duan të bëjnë diçka. Gjithashtu me sa kuptova edhe mjedisi po me sa folëm po përgatit një peticion, në momentin që është peticioni edhe ajo ka një vlerë, dhe në momentin që bëhet një ndërgjegjësim i mjaftueshëm, edhe në protest duhet dali çdo person. Kështu që të mbledhim sa më shumë element njëri mbas tjetrit që të krijohet mjaftueshëm momentum. Edhe pastaj në momentin që është krijuar mjaftueshëm momentum, pa diskutim që është shumë e mundur që kjo gjë të rikthehet edhe të pra ta eliminojmë se tuar si mundsi. Okej. Okay. Super. Faleminderit Artes edhe së bashku, shihemi të gjithëve në live-in e radhës.